بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين ما أمرنا الله تجيث مشير شميت مشير بلوتت فالندريمت متسين كيرتا ينبر الله نمانذرور ده بكيمة الله تشوفشن بي محمد Pastor, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët Allahut të madhruar. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve nga studio online Radio Televizion Drita e Kuranit me përshëndetjen e bukur islame. Selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Allahu i madhruar në surën Hajj, në ajetin 32, Në thotë, Bismillahirrahmanirrahim, wa man ju addhim shaairullah, fa inna min takwa l'kulub. Kush i madhëron shenjat, simbolet e fesë Allahut, të regon për kushtimin e zemrës të ti. Gjdo kombë, ka shenjtëri që i vlerëson të bohët rëth tyre dhe mbron me gjithë shka që a i zatronë qoftë edhe me jetën e tij. Allahu i madhruar e ka nderuar ummetin islam me shumë shenjtëri. E para atyre është Kurani i shenjtë, fjala e Allahut të madhruar, të cilit nuk i vjen ne kote as gënjeshtra, as nga para, as ka marrë pas si thot në një ajet të Kuranit. Është i shpallur nga i urtë, i i dituri, i lavdruari, në no, Allahu i platë fëqishëm. Ashtë sunneti i profetit Muhammed, një tjetër shajtëri, pra sunneti i pasër i profetit Muhammed dhe i familisë të ti të pasër të ndëruar. Gjithashtu, Për shejtrive është dhe muaj i begat i Ramazanit, është nata e kadrit, është dita e gjumas, është qabja e malnuashme, është gjamija e profetit, Muhammed sallallahu alaihu alim, është gjamija al-Aqsa në kutësin e pekuar pra në Jeruzalem, në Palestim, e të tjera pra shajtëri. Në kuranin e shajtë, në lezojmë se thuhet shahru l-haram, pra muaj shajtë, mes gjithu l-haram, pra e shajtë, apo katër muajt e shajtë, shtëpia e shajtë, të lbejtu l-haram, Dhe, po ashtu të thonë, thuhet edhe për gjamin, për me dhe dhe gjamin, aksa, që Allahu ka bekuar pra, qëfar ndodhet për rreth sajtë të Kështu pra të gjitha shenjëtri e islamit, e marrin pra shenjëtri në tyre për Allahu të madhruar. Sepse, vetëm aji është i shenjtë, dhe vetëm aji, shejtron çdo vend dhe kohë që dëshiron me të cilat pra ummeti krenohet dhe gjithmonë i ka ruajtur dhe i ka mbrojtur me jetë dhe pasuri pra këto shejtri. Xhamia Al-Aqsa ka një pozitë të madhe në Islam. Pas dy xhamive pra, xhamisë qabësë më madhnushme, gjami së shëjtë, pra dhe gjami së profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ajo pra gjami aksa, ka qenë kibla e parë, e muslimanve, në aty nisi, Israja, dhe miraji, i profetit Muhammed sallallahu alaihi wa. pra ullëtimi i profetit, drejt qeve. Në filim të surës, Isra, Allahu i madhruar, thot, i lavdruar qofta i që e mbarti robin e ti pra Muhammedin, sallallahu alaihu alim, ali, të nga gjamia e shenjt pa, në mek, në gjamin e largët të Jeruzalemit, pra me zhjithë të l'Aqsa, rëthinën e së cilës e kemi bekuar për ti treguar ati, disa nga mrekulli tonë, në thonë a i për Allahu me të vërtet, dhe gjonë gjdo gjë dhe shë gjdo gjë duham. Bekimi që përmendën në këtë ajetë të fisnik është, si që deklaruje pra komentuesit, është një bekim fetar i përfajsuar me profetsin, me shëriatet pra, legislacionet dhe të dërguarit të Allahut, të cilët i imbarti pra ky vend i bekuar thon. Ishte vend adhurimi, pra kutsi ishte pa, vend adhurimi për profetët. Pa edhe më gjamia aksa. Ishte kibla e tyre të hëmë. Po ashtu, thonë që ka materialet, edhe më materiale, që përfajsohen nga bollëku i të korave, i frutave, i lumejve, e të tjere të tjere që gjendën për rreth gjamis aksal. Djetarët janë të mendimit se ajo që nënkuptohet me gjamin al aksa, është bejtul makdis. Për gjamin al aksa, kanë përmendur 70 emra, duke përfshirë pra bejtul makdis, bejtul kudsi, el bejtul makdis dhe gjamia i Lijedhan si që përmeni për atjetarët. Ajo që në nënkuptohet me gjamin Al-Aqsa në kuranin e shetë, është gjithë shka që është rrethuar me murë dhe ka dyër. Gjamia e njohur tani përfshin gjamin Al-Aqsa dhe gjamin e shkëmbit të ndëruar dhe sheshet për rreth tyre të rrethëm. Si përfaqja e gjamis Al-Aqsa blersohet e jetë 260.650 metrë katëror. Ato e rëthon një mur me gjatësi nga anaj lindjes 424 metra, nga anaj përëndimit 490 metra, nga anën verjore 321 metra, dhe nga anën një glindore për të kibles 283 metra të hamë. Pa dyshim që kutësi, qyteti i Kudsit apo Jeruzalemi dhe xhamia Aksa janë dhe do të mbeten gjithmonë në zemër e të gjithë muslimanëve dhe muslimaneve. Ato përmenden në Kur'anin e Shenjtë. I gjem pra në surën Maide në ajetin ku thuhet, o popullim, hyni në tokën e shenjtë, që Allahu e ka saktuar për ju dhe mos u ktheni prapa, sepse atëherë do të ktheheni të humbur. Gjende pra në surën Araf në ajetin 137, për mene në surën Mbiana në ajetin 71, për sëri në surën Mbiana në ajetin 81, për mene në surën Sebe në ajetin 181, përmendet dhe në surën nur, në ajetin 36, po është tu kemi pra edhe në surën bekare, në ajetin 114, më të thamë. Për diri sa, këtë të uke përmendet në librin në Allahut, është dhe tyrë pra të gjithë muslimanë dhe muslimanë që të mos e harrojnë këtë vend të shenjt, Mos e harrojnë kiblën e tyre të parë, por, gjithmonë ta kujtojnë atë të thonë. Feja islame i kushton në rënsi të veçant të mbrojtjes së të doptëve, të privuarve dhe ajo e lufton, pra feja islame e lufton ashë për padrejtsin, shtypjen, në islam nuk pranohet as një lojsh typje dhe dhune, sepse vetë Allah u thot edhe në fejla i kërra e fitë din, a nuk ka dhunë në fejtë hon, a nuk lejohet, a nuk pranohet në islam as edhe një lojsh typje dhe dhune në të tjerëve, dhe muslimanet e kam për të tyrë që me shdo mjetë të qëndrojnë për balë për ashtypësve, të kundështojnë të padrejtët, të kundështojnë, padrejt, kundështojnë padrejtsinë, ashtu si që bënin pra profetet e mdhej, Hazreti Ibrahimi a.s. Hazreti Musaj, Hazreti Isaj, e dhejt e vullë e profet dhe profeti Muhammed sallallahu aleyhu aleyhu sallam. Profeti Muhammed ka thënë në mëshirë e në dashuri besimtarët janë të njëjt me trupin, kur një organi trupit ankohet për ti edhe organit e tjera do të goditen me dhimbje dhe lëndimin. E tjilë duhet tjetë dhe sot gjendje e muslimanve, nërko që vëlezit pa tam musliman pra në Palestine, ato pra rënkohen, ankohen, kanë dhime dhe lëndohen, edhe ne duhet të lëndohen me lëndimin e tyre, dhe më thonë. Në një thënje tjetër, profeti Muhammed, sallallahu alaihi wa ali, ka thonë, kush gdhihet dhe nuk interesohet për punët e muslimanve, nuk është prej muslimanëve. Pra nga këto thënë të profetit Muhammed, sallallahu aleyhi wa ali, kuptohet qarë se solidariteti, mdihma dhe përkrahja e besimtarve është dhe tyrë islam me. Dhe, sot pra, një prej popoj të privuar në këto dit është edhe populli i pathyëshëm, populli palestinesë dhe fundë. Çështja e kucit nuk është çështje pra personale apo që i përket vetëm një shteti dhe nuk është specifike vetëm për një vend. Dhe as specifike muslim, por dhe as mus, specifik pra e një grupi muslimanësh, por është një çështje që përfshin të gjithë muslimanët. Se ka qenë kibla e parë e tyre, domthonë, dhe nuk duhet ta harrojnë, domthonë. Pra ndajtë që ne duhet gjithmonë ta kujtojmë pra kucin e nderuar dhe gjamin aksat e begat në gjdo kohën. Të kemi vëmendjen pra edhe te ata vëlezër mos timanë pra në palesinën e poshtuar të kur dhe mos i harrojmë në ditën e xhomanë xhomaja fundit pra e muaj të begat të Ramazanit është pra qujtur si xhomaja ose dita botërore e kucit ku duhet pra të gjithë muslimanët të hedhin vështrimin e tyre nga qyteti i begat i kucit nga xhamia Aksa dhe të jemi për krah musliman pra në Palestinë, të cilët ata pra po provojnë të gjitha shijet e shtypjes të dhunës, madje edhe tani në muajin e Begat Ramazanit, falsit adhuruesi nxirren me dhunë nga xhamia, ata që bëjnë atë kafë që qëndrojnë për adhurim në xhami, po ashtu pra edhe ata dhunohen pa mëshirë në këtë vend të shenjtë, do të thonë. Feja islame, siç fej e thash, është feja paqes, ajo dëshiron paqë me të gjithë. Nuk duhet lën një grush të lënë një grup njerëzish të shkatërrojnë paqen në mesin e muslimanëve, apo të krishterëve, apo të jehudive në atë vend të Begat. Sepse është e mundur që të gjithë ndjekësit e feve të jetoj në pash më njëri tjetërin, sepse ka një zot të përbashkët dhe është pra e mundur që të jetojnë në pash, në harmoni, si që jemi në këtu në Shqipëri, që jemi model më, për këtë qështje, edhe ati është e mundur, por duhet me pa tjetër që të hiqet e i fanatizmi, verbuës, apo racionalizmi e të tjetë duhet që zemrat të bashkohen dhe në mesin e të gjithë besimtarve në Palestinën e pushtuar pra qofshin të musliman të krishterë dhe jahodi atje të sundoj pacha mirësia, begatia dhe të shduket dhuna vrasja, terrori insha Allah e lusim Allahun e madhruar që të na mundsoj vizitën e kiblës së parë të muslimanëve në Xhamin al-Aqsa dhe të na mundsoj faljen e namazit në atë sepse namazi falja e namazit në Xhamin aqsa ka dhaj ata vlerat e mëdha. Allahu adhruar, i madhruar na e pranoft adhurimet, na e pranoft agjerimin E Allahu në madhruar që në këtë muaj të begat, në këtë ditë të begat, të ruaj të gjithë dhe ju, familje të uja, muslimanët në përgjithsi. E Allahu në madhruar që të andryshoj gjendin e keqe të muslimanëve në gjendin më të mirë dhe Allahu i madhruar në begatof të gjithë dhe. Pësëlamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, pa bekimet mirësi dhe mëshira Allahut që ufshin bëjuhu.